Madje të jashtuar edhe dy raste të reja të infektuar ish me COVID-19. Burimet tona bëjnë me dije se dy raste të dala së fundmi nuk kanë lidhje me raste të mëparshme. Njëri prej tyre i përket sistemit shëndetësor parësor, punonjës në një qendër shëndetësore në qytetin e Burelit. Edhe rasti i dytë është në qytet, por pa u specifikuar se në cilën lagje. Specialistët e njësisë vendore të kujdesit shëndetësor në Mat kanë nisur gjurmimin e kontakteve të personave të infektuar në mënyrë që të bëjnë ndërprerje në zinxhirin transmetues. Të ndjerën u shënua viktima e parë nga COVID-19 në qarkun Dibër. Një grua 57 vjeçare nga Peshkopia humbi betejën me infeksionin pas 2 javësh e shtruar në spitalin infektiv në Tiranë. Aktualisht numri i personave të infektuar me COVID-19 në të gjithë qarkun Dibër është 20, shtrirë në 3 bashki, ku vetëm Klosi rezulton deri tani pas një rast me koronavirus. Autoritetet shëndetësore në Mat vijojnë të bëjnë apel qytetarëve që të respektojnë masat mbrojtëse ndaj COVID-19, si distancimi fizik, mbajtja e maskave në ambientet të grumulluara dhe përdorimi dezinfektantëve të duarve.